Përshëndetje gjithëve që e mbushni çadrën e lirisë dhe sheshin e lirisë çdo ditë që nga 18 shkurti. Jemi këtu pavarësisht shiut, pavarësisht diellit, pavarësisht ditë apo natë, sepse jemi këtu për një kauz më të madhe se çdo sakrificë, që është kauza për një luftë të drejtë për demokraci, për zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe për më shumë mundësi për çdo shqiptar. Ne në orën 3 bëjmë një bashkëbisedim me qytetarët e një nga degëve, e një nga qyteteve që ndodhen në çadër. Sot un kam qytetarët e Durrësit që janë bashkuar çadrës lirisë nga 18 shkurti e deri sot. Do të bashkëbisedojmë për të kuptuar më mirë arsyet e tyre pse protestojnë, pse janë këtu, pse sakrifikojnë, pse bëjnë gjithë këtë mund për të qëndruar në atë ditë në sheshin e lirisë. Unë do ta filloj me një zonjë, si thot edhe shpreha zonjat e para, quhet Berta, vjen nga Durrësi, ajo do vetë prezantohet dhe do më thuash arsyet e tua pse protestojnë dhe pse mendojnë që kjo qeverisje është e padrejtë. Jam shumë krenare që në zonën time sa herë është votuar ka fituar Partia Demokratike dhe do të fitoj gjithmonë. Për 4 vjet që erdhi Partia Socialiste në zonën time nuk e shpalla si gjë e mirë. I rregulluam rrugët, erdhën i prishën, ujë s'ka, drita s'ka, qërë dhe kopsh s'ka, na puna në... Ku do shkojmë? Jemi të detyruar dhe do të vim gjithmonë të që... Këtu ku të fitoj Partia Demokratike, do fitojmë se zben, edhe do vim gjithmonë të çadra për një jetë të mirë, për fëmijët e tanë, edhe për... Ju faleminderit. Faleminderit zonja Berta. Fjalën duhet t'ia kaloj zotit Dimitër, një dursak i vjetër. Me thinja, por që thinja nuk e ndalojnë të vi këtu dhe të sakrifikojnë në çadrën lirisë. Unë dua të pyes pse proteston dhe çfarë mendojnë që nuk shkon dhe je këtu për ta thënë. Të dashur të Durrësit, edhe mbar Shqipërisë. Ne jemi mbledhur sot, jo sot, po kemi 48 ditë plot që po mbledhemi në këtë çadër natë e ditë për protestuar për të drejtat dhe lirinë tona për arsye shumë të gjitha. Ne do i themi kësaj qeverie se duhet mbi tre herë dhe sot ajo po të vesh të stacionit treni të rinë, atje du të kalosh me maune ose me disa makinat mëdha, se në përndryshe nuk kalohet. Vanë gjush dago, nuk po punojmë vetëm për disa oligartë të vetë, që i ka dhe i mbanë bas vetës. Ne u në pritet, ne drejtat në janë prerë. Në e mpet gjitha, në lajën time, rrëth muzeumit lajë 7, rrëvët janë për i bet, dhe nuk mund kalosh do të me i thmi të vogël, se të bje të ikën nga dora e dhritet. Për në i përthirje gjithë populatës, gjithë Shqipëris, që të kenë vëmëndje në rrëth parë, këtë qërë të organizuar, që duhet por vet a i kryetari i kryetari që është sot aty që të jeton a i samë do
nga e para nuk marojnë as nesër. Pra naja, gjithë popullin dhe gjithë që ta shumë që kësaj qeveri. Sepse janë është një qeveri e krimit, një qeveri e drejtë, ku të në dhe po në shqiptarë në dhe do i themi dhe se dursa dursa dhe shok dursa në që ki kujtë, ki duke desë mos o talë me se dhe përë në fisnik në bërë o në adot. Pra ndaja duke fjallë në e sinqerë si partijë në falemdhe. Dhe fitur. Falemdhe, zotë Dimitër, në fakti, përmënde edhe Van Gjush Dakon, që do mbahet mund si pashaj i Durrësit, me 4 mandate, që të vetme në gjë që ka dalë dhe ka mbrojtur me shumë zelë, ka qenë lirimi i Lul Berishës, që e quan të qytetarin e Durrësit, familjen e mirë Durrësake, dhe familjet e tjera nuk meritonin do të vënd asë gjekundi, asë në punishten e bashkisë Durrësit. Shushë falemderit që nësot dhe problematikat e qytetit tëmë që ti jeton çdo ditë dhe je i detyruar të përballesh me to. Unë fjallën duat e aja falemderit, fjallën duat e aja Zotit Gzim, i cili është i revokuar në fakt edhe ka shprehur shpesh dhe voltën e vetë me këtë qeverisje, vjen që nga 18 shkurti këtu, nuk i ka munguar kauzave të Partisë Demokratike edhe para qadrës, por edhe tani në kohën e qadrës dhe sheshit lirisë, dhe unë duat pyes se pse proteston. A dhe në radhë parë, përshëndetje të gjithëve. Unë këtu ndodhem që me 18 shkurti në vazhdim, dhe i bëj thirrje ati i zotrisë të Umrapa Nesh, largohet një orma për para. Se këte që nga ka bëraj, as pushtusit luftën e dhe parë botërore dhe në luftën e ditë botërore nuk nga kanë bërë. Nga ka bërë me folë me vete. Njërëzit nuk kanë as bukën thatë, jo të hanë me gjellë në përshpia. Dalën dhe shkojnë të fura bukës dhe u vjetë turpë dhe thotë, mos ke bukë të djeshme se kam një qenë shpi. A i s'ka as mace, jo qenë shpi. E blenë për vetën e vetë me një qmim 20 lekë. Ju bëthire gjithë shqiptarve, ku do që ndodhen, si do mbostu në Shqipëri, të mlidhemi gjithë, të blokojmë gjithë arterit kryesore, deri sa ki zotëria të hikje, një herë për gjithmonë, jo nga kriministria, por dhe nga Shqipëria, nuk du të shohëm as gjallë këtu. Sa i njeri në është në veritur, a njeri në del 50 herë në ditë në televizor, është në një gjush, sa një morë atë ndurës, ka 12 vjetë kretarë bashkije, e ka kadrandisur Durrësin si mos më kesh. Mjallë, nuk ka një rrugë që të shkosh dhe të rrugtosh në qitetin bregdetar, që është një ndër qitetet më kryesore mas Tiranës, që të shkosh edhe të shëtitish si njerës. Ne kemi shitur botën, prendimin, nuk kemi njerës të paditur, pra ne i bëjthirin e nëherë ati Ramës, të mos na talja dhe mos na ironizoje, se ne imi njerës me ndjenja, jemi shqiptarë si që është dhaj, që të sashtë, po më duke se është qifutaj, nuk është shqiptarë. Se po të ishtë shqiptarë, nuk në kështë e bo. Ose është i lidhën me Vučićin, mos nga buëm se ka shkunja 10 herë në Serbi, dhe më duke se atje i ka vlezëri, se këtu në Shqipëri jo. Pra na ju bëjthi dhe gjithë shqiptarëve, të gjithë të protestojmë njërë më pajtësore të mundshme. Dhe ki zotria du të largohet një orë, apër për para, sa është vonë, se nga ka vajtë ura t'jegus maj ma. Unë kam punuar në drejtorinë e qarku Durrësit,
si specialist, i trajnuar, i certifikuar nga Pamega dhe i Citap, me kapën dhe me transferuan dhe me qonë dibër, në kundërshtim me çdo lloj ligji të nënpunësit civil. Kur shkova, atje më zëvendësojnë dhurës një njëri që ishte një ignorant komplet, por ishte me testet partijës dhe fitoj testja partijës dhe jo eksperienca ime. Pranaj, populli është ashtë i mërzitur sa atje në dhurës në lagjën time njerëzit flasën me vete. Njerëzit janë të terrorizuar nga kjo zotëria. Tha 300.000 vende pune, as 30 vende pune si ka hapur, por ka hesur 600.000 dhe ka futur nja 300 militant të vetit, por i ka futur të gjithë të dalin nga burgu dhe me precedent penal. Jo njerëz shkolluar në Perëndim dhe në Shqipëri. Ka morur kush është morur me trafik droge, kush është morur me trafik qenja njerëzore dhe ka bot drejtora, deputet, e ka nxi parlamentin si mos më kesh, që na vjen zort dhe turp ti thomi vetë shqiptarë. Duke parë se çfarë kushta profesionale janë në parlament. Prandaj un të merrohem kur dëgjoj dhe ministrat e kësaj qeverie kur dalin deklarojnë për shumë probleme. Është bërë gjelbrim veni. Është mbjell vetëm hashash. Por hashashin e ka mbjell kimbe shokët e vet dhe jo shqiptarët. Se shqiptarët nuk janë të hashashit. Shqiptarët janë njerëz të punës, njerëz dijes, dhe janë njerëz kulturuar, nuk janë njerëz qytetruar, nuk janë horra, si puna këtij horri. Prandaj edhe në herë që ta mbyll, ju lutem, duhet të dalim të gjithë në përsheshe, në çdo qytet, në çdo fshat, në çdo lagje, dhe t'i thomi jo e Tiranës, se nuk e meriton nga qervisë e kizotria. Faleminderit gjithve. Faleminderit. Faleminderit zotë Gzim që jo vetëm the arsyet e tua, por sollet dhe arsyet e vërteta që lidhen me çdo shqiptar që jeton këtu. Një qeveri dhe një parlament thelbësisht i inkriminuar, me kriminele drejtor dhe me policë të ndershëm si puna juaj të trajnuar nga Bashkimi Evropian, të cilët flaken tutje sepse nuk i bëjnë dot rojet parcelave të hasshashit. Kështu që mua vjen keq që një njerëz si ju sot duhet gjendet në këtë gjendje vërtet mirëshme sepse s'duhet ishim këtu. Por nga ana tjetër ne jemi këtu për ta ndryshuar dhe gjithë bashku do ta ndryshojmë dhe kjo është arsyeja pse ne duhet jemi çdo ditë edhe më të fortë. Zoti Naxhi, dua t'ja u kaloj fjalën juve, dua të kuptoj nga ju arsyet tuaja pse protestoni. Përshëndetje gjithëve. Vim nga Sukthi për të protestuar si gjithë të tjerë, por edhe më shumë të tjerë, sepse janë arsye shumë të mëdha. Duke filluar nga përmbitjet radhazi dhe askush nuk duket për të ardhur ndihmë banorëve. Duke vazhduar me energjinë elektrike, Leqe ka rritja i premtoi Dauli, por e trefishoi dhe mungesa e energjisë është e pranueshme çdo ditë e çdo natë. Jemi këtu për të protestuar për kauzën tonë të ndeshme që do shkëndejë në fund, jo 28 ditë, por 4800 ditë këtu do na ketë derisa të largohet ky kriminal. Sepse ne nuk mund të rojmë dhe fëmijët tonë s'mund t'i lëmë në hikmën e drogës. Përmbitjet, si që thash, kanë lotë radhazi dhe askush nuk vinë. Vetëm vinë pralla dhe dalin duke bërë si kur janë në pozitë, jo se me qenë pushtet. Taksat i marrin i fshehin. Kanë hapë një gropë atje në Durrës, valjera që kanë muemrin në Thojza, por kanë lanë rrugët e gjithë suhtë që lidhë manës ishëm gjithë, që janë katandisur me gropa dhe kanë përfunduar më keq se kur. Dhe ne nuk do të lejojmë kur që do të na drejton këto oligark hajdut dhe të pamshirë ndaj popullit. Edhe të zhdukë një orë më para. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit zotin Haxhi. Në fund kanë dhënë zotin Dine, i cili ka që nga 8 mes shkurti që është tu, me shumë nga protestusit ndoshta njëhet, se tashmë neve kemi krijuar dhe njohemi njëri tjetrin edhe jemi bërë si një familje madhe këtu. Edhe zoti Dine, unë dua të të pyes publikisht tani më, arsyet e tua pse ndodhe shtu, pse proteston dhe pse i bindur që po bën gjën e duhur. Të nderuar qytetar të Republikës së Re, kemi 28 ditë që protestojmë këtu edhe shumë mund pyetin a jemi lodhur. Ne fare nuk jemi lodhur, jam i me zort e matë forët se ditën e parë.
sepse ne nuk na ka lodhur 45 vjet regjimi komunist, ku ka pushkatuar 6 familjar dhe prap qëndroi. Në 90-ën ishin kryet protestave, edhe sot nuk e prisja që të përsëritet historia, por prap do qëndroi në kryer. Jam i mësuar edhe të qëndroi. Krimi do përballjen ball për ball. Të nderuar qytetar, neve shpresat nuk i kemi humbur kur tek Partia Demokratike i përsekutur për jamintar i saj që në fillim e dojem. Kam pasur shpresë te Lulbasha 100%, sot shpresa ime është 200% për Lulbashën e për Partinë Demokratike. Unë vi këtu te protestoj për fëmijët që i shohin mëngjes kur ngrihen. 100 lekë të vjetra s'kan familjarët për të dhenë, sa për të ngrënë një çekullat. Kjo është kulmi. Kur tjerët kanë vend qindra miliona dollar me drogë, me krim, me prostitucion. Këto janë reformat e kësaj qeverie. Kjo është një qeveri e kriminalizuar. Prandaj ne të gjithë do të luftojmë. Një gjë apo ja u them. Truri edhe më i talan jerin, edhe zemra më i talan jerin, por shpirti i lirë jeton. Është më i fuqishëm se paret e krimit, a më i fuqishëm se varfëria, është më i fuqishëm se ky pushtet këtu. I përshëndes gjithë demokrat dhe në veçanti demokrat të Durrësit, kryetarin Oret Blybashi me gjithë stafin e tij e demokrat. Durrësi do të fitojë se ka dhënë prova dhe 9-0. Rrosh Shqipëria e lirë, rrosh Partia Demokratike. Faleminderit. Faleminderit zoti Dine. Dhe nga njëri që ka kaluar shumë në 45 vitet e komunizmit, është një shenjë madhe force për çdo shqiptar dhe për çdo qytetar që është në çadrën e lirisë. Ne do të qëndrojmë këtu, ne do të qëndrojmë këtu deri në ditën e fundit, deri sa Rama tik, deri në themelimin e Republikës së Re, Republikës së Vlerave, Republikës tuaj, Republikës që t'i përkasi çdo qytetari shqiptar. Faleminderit shumë juve që ishe këtu, zotit Zim, zotit Dimitër, zonja Berta, zotit Nagji dhe zotit Dine. Faleminderit gjithë shqiptarve, fitore, dhe do të qëndrojmë këtu deri në fund.